do jep një vullën që mbani sipas dolgjana ditën e shtunë Partisë Demokratike për zhvilluar zgjedhjet. Së pari unë as ja pas marr vullën e kam thënë edhe në konferencë dje, vula është aty u ka qenë në një vit e gjysë. Nëse dikujt I intereson të etiketohet si vul humbur, është çështje e tij, jo e Gazment Bardhit, jo e Partisë Demokratike, jo e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Do të bëhemi në këtë situatë I mungon ju Lulzim Bashës apo ju mungon ju? Natën e mirë, Ermal. Natën e mirë gjithëve.